Ja sot jakur, umeti islam ka nevoj me kon bashk. E kemi qaru shumë herët, me kon bashk do me thonë mi pas njëtët mendime. Zë me thonë mi vesh njëtët misha. Zë me thonë uniform. As ushtri, as polici, as nuk kemi qëllim na njëzit këtë mi bu një mene. Pse? Se kjo është kundërshtim me caktimin e Allahut. Allahu ka caktuar që secili njeri me qenë identitet në vete. Me minu gjonat në veti. Me i kuptu gjonat në veti. Ama, këtë dy njënja e kanë su një gjonë. Petë Ademi Arisa me gjerë më thotë miliarda njëzë e kanë kuptu një gjonë. Se vetë mund është me jetu. Duhesh në komunikim edhe në bashkëveprim me rrethin, së mundesh. Pse veç buka si buk më u bo, minimum duhet 5-6 zanate, 7 zanate me punu me për marrë buka më u bo gati. Ju e dini gjithë në edhim se buka si bo. Duhet me marrë farën e grurit me mjell, bujku. Pa i bujku, para se me mjell, duhet me lavdru tokën. Po për me lavru tokën duhet plug. Po atë plugin se bën bujku, e bën farkëtari. A i farkëtari për me bën plugin duhet me gjithë hekurin. E për marrë të hekurin duhet me pas një minjer. E në atë minjer duhet me punu një dzehtor. A i me nëzirë dzehen e me qunë fabrik me përpunue me nëzirë hekurin e ki farkëtari me marrë hekurin me bën plug. Farkatari për me bo plugin, aha, sa ka zingjir. Mase bujku me marë plugin me lavdruhe, pastaj me e mjel, pastaj me e punue, pastaj duhet kombajn me kor, ose drapën, sistemi i vjetër, duhet drapën. Pa da drapën e bën farkatari, kombajnin e bën fabrika. Pastaj atë gru që e ke kor, dhe më kombajnë e ka nda kashtën vesh, grunin vesh, duhet me qutë hinë mullin. E aji mullin i për me punue gjithashtu, do të i duhen shumë elemente. Do të veç buka për me të arti me hangër duhet 20-30 faktor që çdo faktor mund i pas ka një grumull të madhë dhe më thonë njerëzve që bërën ati. Do të një buk për me hangër duhet shumë njerëzi. E më sflasim ti me bo zhvillim të jetës fetare. Duhet një grumull i marë i shoqërisë, mund të vetë. E umeti islam ande për parimeve që e bëjnë terbije muslimonin direkt dhe indirekt, direktin argumentet fetare që porosisin afrimin dhe bashkimin dhe bashkëpunimin e muslimanve, dhe argumentet indirekt janë për shembull kam mësu me fal namaz me xhamat, me bo Ramazanin me xhamat, me bo haxhin me xhamat, që më mësuti me njerëz, jo vet. E tash, mendimet ka hapësirë, domthonë janë do vijat kuqe që s'van mi ka përci. Edhe ka pasaj për vijës kuqe dhe të vija e jeshil, ka hapsir me pas ti një mendim, unë një mendim. Aj një mendim, ti një mendim. Ama vijet e kuqe nëse jemi këtë bashk, besojmë Allahun një, me cilësit e vetat plota, me emrat e ti të bukura, e veqem Allahun me të gjithat format e adhurimit, i kemi shtyllat e imanit, besojmë me laqet, për nga mërë të librat, ditën e ringjalljes, kaderin, ashtu si kurse ka tregu Allahu në Kur'an, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, hadithe, sahabet e kanë kuptuar, i kemi pikat e përbashkëta që këtu s'ka hapsi për dy mendime, s'ka hapsi për mendim tjetër. Nëse këtu jemi të përbashkët, meselet tjera që janë mes vijës kuqe dhe tjeshit, për shembull ti i ngren durt kur falesh, ai si ngren durt kur falet. Janë meselet vogla, këtu janë meselet mas vijës kuqe të të jeshit. Do më ti ngrit dur gjatë të këbireve, a i si ngrit dur gjatë të këbireve. Ti mund është me thonë argumenti jem është ma e fort, a i thotë argumenti jem është ma e fort. O janë mesele që ka hapsirë për dy mendime, për tre mendime, për katër mendime, së prishmon. E ta shka pëndodhë, në munges të edukimit me filtë dhe duke e mos e pas parasysh që ke se nevoja për të bo një buk, që në ka shumë e madhe në i pos 5-6 veta, e për të bon një organizim jetës vetare duhet 5-600 veta, 5-6.000 veta, 50.000-6.000 veta, 500.000-600.000 veta, 5.000-6.000 veta, 50.000 e 500.000 njerëzi duhet për me e në gjallë organizimin jetës vetare, për me qënë kam flamurin në islamin. E qka pëndohet, ashtë kurse ditë të këtë vlerë, edhe se ki kuptu këtë se ka vijat kuqe që duhet me konë këtë një dhe ka vijat
jashtë atë kuqës dhe të jeshita që ka hapsir për mendime ndryshme, atë e për një meselë të vogël i rënohet edhe kënë gjatë e në shumajt. E atër na që kemi bon, kemi zgjedh një vepër. Këtë atë kosh vlaun tanë, busqeshu ati edhe jepi selam. Mësak të kryen, busqeshu dhe jepi selam. Pse? Që me treguë praktikisht edukatën e islamit që ne si musliman mund kemi mendime ndryshme, mund kemi botë kuptime ndryshme, mirë për përsëri mbetet me pas një fijet për bashkët të bashkëpunimit, muhabetit, selamit, dashuris, respektit që kemi borxhë musliman dhe musliman. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: la tahkirenne min el ma'ruf shay'a, mos e nëshmoni asnjë vepër të mirë, sado që është e vogël ajo. Spaku kur takoni me vllahun tan besimtar, ti buzqesheni atij. Andaj kemi parashtuar se bile kush për neve sot ka buzqesh, vllahu ti besimtar.